Bëni kujdes, asnjëherë mos i pastroni plagët me alkol. Prerjet apo plagët nuk do t'infektohen nëse i trajtojmë drejt, thonë mjekët e praktikës së përgjithshme. Kjo do të thotë që plagët duhen shplarë me ujë të ftohtë dhe të pastër, kohë pas kohë të mbrohen me garzë dhe të mos irritohen me alkol dhe mjete kimike. Shkaktari kryesor për infektimin e plagëve është mos kujdes higjienik dhe përdorimi mjeteve jo adekuate për dezinfektim. Nëse plaga nuk është e thellë dhe mjeku nuk ka konstatuar se duhet bërë lidhja, nuk duhet mbështjell, as përdorur gaz, në mënyrë që të mos krijohen baktere. Plagët duhen mbajtur me gaz vetëm nëse mbulojmë me rroba, kur punojmë punë shtëpie ose gjendemi në ambient në të cilin ka shumë pluhur. Plaga e cila rrjedh gjak nuk duhet shplar me alkol, raki, as nuk duhet shëruar me kurfar metoda shtëpiake, sepse jo vetëm që irritojnë lëkurën, por mund të jenë dhe të rrezikshme. Kur ne vendosim alkol në plagën e cila rrjedh gjak, enët e gjakut zjerohen dhe mund të shkaktojnë kundër efekt. Alkolin mund ta përdorim vetëm për të dezinfektuar lëkurën përreth plagës. Shpejtësia e shërimit të plagës varet nga organizmat dhe aftësia e saj që të shërohet.